me 10 mijëra dosje të patrajtuara. Më thoni mua juve, kur do trajtojnë këto dosje, kur do fillojnë institucionet që të funksionojnë? Zoti Gjoni, lutem, ke ko që s'po flet për ligjin, do në parasferin. Po flas për ligjin. Jo, për ligjin s'po flet fare. Për ligjin po flas. S'po flet fare. Po flas për ligjin. Vetëm për ligjin s'po flet. Zoti kryetar, kanë dalë të tjerë para me këtu dhe kanë folur. Të lutem. Unë jam brenda temës, nuk keni drejtë të më ndërprisni fjalën. Ju lutem. Nuk kam, unë po flas për ligjin, po flas për kontekstin. Jo, nuk po flet për ligjin. Po flas për ligjin dhe nuk e di pse. Po flet për të gjitha institucionet e shtetit shqiptar, po për ligjin. Zoti kryetar, ju lutem, ju nuk keni tagrin të gjykoni se në ç'më mënyrë e kap unë dhe atakoj unë ligjin. Te kam unë tagrin. Të lutem, unë po flas për ligjin dhe nuk kam arritur ende tek ajo pjesë e ligjit. Fjala të ndërprit këtu. Atë ku është problemi? Ulu. Zoti kryetar. Fjalën e ka. Jo, jo. Jo, Morizi ashtu. Nuk është. Halit Valteri. Nuk është. Alket Juserin e më të grupit. Ullu poshtë. Ullu. Ullu të mos marë masë, e ke zeptore fëllë. Ullu të lutem, ullu. Ullu. Ullu të lutem. Edhe njerë po të rejtë vrejtjen. Po të tërheq vretjen dhe njërë. Po të paralajmëroj që do të përjashtoj nga sankcët. Në qofë se do vazhdosh të mbash faltoren, do të përjashtoj nga sankcët. Nuk është pronë private ku vendi jo juaja. Do të përjashtoj në seancë apo të them? Rregullorja jo unë. Kur 2 minuta zapton foltoren, përjashtosh në seancë. Atëre. Ullu të mos përjashtoj në seancë apo të them? Atëre i lutem, si pas nënit të 65, pika B, në qovë se deputeti vazhdo në bëjt zaptuar foltoren, pas dhenjes së vretjes dhe të paralajmërimit, përjashtohet në seanca, deputeti Gjoni përjashtohet në seanca, përjashtim në seancë. Përjashto është në seancë. Zoti Gjoni, jeni përjashtuar në seancë, në qofë se nuk zbaton urdrin, do i kërkoj sekretariatit për katës të përjashto është 10 ditë në seancë. Atere po të them që dinë në seancë. Dinë në seancë. Një minutë, zoti. Një minutë, dalë deputetin në seancë. Zoti deputet, liro seancët, lutëm të vazhdoj seancë normalë. Gjuzi, mos folë se të shtegju të drejta e fjales, për jashtu është dhe di pasë. Të shtegju të drejta e fjales. Atere, kjo se shkel këte, do të për jashtu është dhe di në seansa. Qartë? Të mësoj me regu. Dilë për jashtu. Dilë për jashtu. Dilë për jashtu, dilë për jashtu. Atere, në rrasë e deputeti nuk pranonon të dalë në sala, i kërkohet sekretariatit për procedurat, votimet dhe etikën marrjen e masës disiplinare për jashtimit deri në 10 ditë nga seanca plenare. Fjala për juve.
I nderuar zoti kryetari i seancës.